body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Ky vit i festimeve të karnavaleve ka qenë një nga vitet më të bukura që kemi përjetuar në qytetin e Shkodrës. E kemi nis që nga dita e hane edhe e kemi mbyllur, e mbyllim sot ditën e dile, një javë festime, fëmijët kanë qenë të mrekullueshëm, të gjithë kanë qenë festim mrekullueshëm. Këtë vit e veçanta ka qenë se të gjithë kanë marrë pjesë me maska, të gjithë kanë pasur qejf vishen me ngjyra, kanë bërë pafund lojra, kërcime, kemi bërë valle, kemi bërë këngë ndryshme, edhe gjithashtu në fund fare pastaj kemi organizuar edhe surpriza bashkë me fitues. Këtë vit më janë dukur shumë më të bukura se çdo vit tjetër, po se ja ka nis kaq bukur do vi se s'pak. Është një kaq nis shumë e madhe me kanë pjesë. Shumë shumë bukur, një atmosferë e mrekullueshme. Ju largoshim të gjitha të këqijat dhe mezi po presim për Dordolecin. Po karnavalet kanë lind në Shkodër. Kanë lind shumë vite ma përpara, edhe të i kanë se kanë lind këtu. Janë bashku bashkë me humorin që e karakterizon Shkodrën, edhe me artin që e karakterizon atë. Karnavalet ma mirë se gjithkund shkojnë në qytetin e artit edhe kulturës. Edhe kjo traditë vazhdo për mote e mote me radhë. E veçanta e karnavaleve kësaj feste kaq të bukur është nga që nga gjithë javës fëmijët kanë qenë pjesë e këtij aktiviteti, kemi luajtur, kemi kërcyer, kemi marrë lojra dhe sot do djegim Dordolecin, do heqim atë të keqen e qytetit. A do fest, a do hane, ky vendi jo ta najka. Plot maska, karnavale, unë çdo ditë muj me i pa. A do fest, a do hane, ky vendi jo ta najka. Plot maska, karnavale, unë çdo ditë muj me i pa. Ta rreth meje ka nu maska. Unë du me gjithë ty para se me ardh darka. Si politikan tash flasim me dërashka. Po sonte m'jep diçka mrapsh mos u basi taksat. Për çdo fas jam me pistopeli. Sonte du mu dhe nuk më vy intelekti. Ato që kam veshu kërku s'u një gjeni. Ti e kom të paknume, unë mi gjeni. Se zemën teme një si taksi qytetin. Hajde rokëm, qend lehin.